Mirëmbrëma të dashur miq të personales. Do të jemi sonte me tre të ftuar, cilët do të vinë me historitë e tyre, idetë dhe punët gjithashtu. I pari do të jetë një ftuar shumë special, artisti i njohur nga Kosova, Fatos Berisha. Ndër të tjera do të flasim për periudhën e art të rockut në Kosovë. Do të vijojmë pas me Besa Meftiun, një ndër historitë saj shumë interesante është se si ajo ka fituar apartamentin në Gjenevë dhe në fund me profesorin Xhevat Loshi, i cili do të na tregojë mbi çuditërat, veçantitë e gjuhës shqipe. Pas siglës personale. E nisë personale në sonte me një regjizor kinemas, të teatrit, televizionit, por dhe muzikant. Ish baterist i grupit Asgjë Sikur Dielli edhe grupit Lindja. Fatos Berisha, mirëmbrëma. Fatos, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit edhe ty që je pranishëm sonte personale me mua. Në fakt do rikthehemi pas në Kopak, edhe te kjo pjesa e bateristit dhe muzikës, por për ta nisur me diçka më aktuale, ti ndodhesh në Tiranë momentalisht, pasi sapo ke vënë dhe shfaqen At Sergei. Si ishte, si lindi kjo ideja për të vënë këtë shfaqje, për t'i ofruar publikut shqiptar një shfaqje kaq të mirë dhe të bukur? Po ishte një bashkëbisedim që ka një vjet që zgjat me Mesmeja dhe Kozeta Kurtit, që, ishtë, që është producente dhe ideatore realisht e këti projekti, e cila kështu më ftoi në një bised që e kishte një ide, një ëndër të saj për ta realizu këtë novel, kjo ishte është novele Tolstojt, pra nuk është dram fare. Edhe kështu fillon bashkëbisedimi, ka një vjet, në Prishtinë fillimisht jemi taku, kemi bisedu, këtu në Tiranë, andej, këndej, kemi analizu dhe dhe mu më pëlqeu, fillimisht më pëlqeu novela, pasaj ishte interesante për mu, vetëm edhe subjekti, po edhe gjithë, si të me thonë, pasioni i Kozetës që e kishte për atë vepër. Edhe më dukë si sfidë, edhe fundja më pëlqen të dvi punoj një shfaqje në Tiranë, sepse nuk e kisha bërë më parë. Kështu që gjitha këto bashkë rezultuan që në fund ta bëjmë, ta realizojmë pra shfaqjen At Sergei me një ekip shumë të mirë, domethënë aktorës me që ishte interesant edhe fakti se me gjithë këta punoja për herë të parë. Në zakonisht si shkon te këto punë tona në shfaqje në film e kështu e ke e bart një numër të njerëzish me të cilën ti bashkëpunëtorësh që punon me ta. E këtu ishte era parë. Ishte era parë me gjithë. Edhe tima ata dha ata me ty. Kështu do thotë një fëshim çdo ditë ngadal me njëri tjetrin, pse procesi dallon gjithmonë çdo projekt është proces vetë. Po gjithçka ka shkuar shumë mirë. Gjithçka po. Me rezultati. Shumë mirë, po në si proces ka shkuar mirë tani rezultati është ai. Jo, sigurisht që po. Por ishte mirë për mua një eksperiencë jashtëzakonisht e bukur. Shpresoj edhe për tjetër. Tash më shfaqja do vendoset, do vazhdoj të jepet edhe për pak javë tek turbina. Po. Unë do vi ta shoh prapa çka se isha në premier, pasi më pëlqeu shumë. Faleminderit. Ndërkohë Fatos ke qenë sikur se të thash te grupi Lindja vitet 80 baterist. Si ishte ajo eksperiencë? Gjithmonë dëgjojmë që në ato vite, vitet 80 kanë qenë vitet më të arta të rockut në Kosovë. Si ka qenë ajo periudhë? Tash kur për i përmen këtë vitet 80, po duk nga shumë plak, vërtet. Ja, të ke qenë shumë i vogël në atë ko. Ja, po, në fakt edhe ashtu është, të më tonë, ka shumë ko. Po, ne i quen vitet të arta, sidomos ne në Kosovë, ndosht, zakonisht njeri u i quen vitet të arta moshën e rinisë, që gjithkush e quen atë të dvetën, por me gjithë atë ka një, të themi, gjysëm të vërtetë, në këtë fakt. Ja, ndërko kemi dhe pamje. Oh, shife, oh, zotë. Mund të paramendoni që kam pas flokë edhe unë, për nejse. Edhe shumë, adje. Në kjo mund e kënë para kënë këngëtari është Luan Osmani. Ah, në regull. Mirë, okej, të gjithë janë... Dikush nga ata prapa. Kjo është kënga përndyshe quhet Një bashkë me lule, apo në klapa Italia. Këngë për Italinë, për pak ka qenë këngë për gjithë ata që iknin në Italinë atë kohë, po ajo po flas për vitet e 80-ta, kur shonin jo për të bërë punë, jo bash të mira. Ndërshme. Pra, ne grupi Lindja, apo të kthehemi të vitet e 80-ta të arta, ishte
kohë kur vërtet u bë një, si më thonë, një eksplodim të shoqërisë i rokut në Kosovë. Domethënë kishte edhe më parë grupe, por te 80-tat filloi një lulëzim, një shpërthim. Një shpërthim, lulëzim i rokut që ishte interesant sepse domethënë megjithatë ajo ishte Jugosllavia, ka qenë themi komuniste, megjithatë edhe pse shumë më liberale se gjitha tjerat në atë kohë. Pra ne kishim një atelieri që performonim, por edhe të incizonim këngët, si ku kjo edhe tjera. Pa filluan dhe këto, në formë të klipeve të para. Edhe në formë të klipeve të para, pra kështu themi pak sa primitive, normal që duken tani, por se në për atë kohë ishte një imitimi atyre që bëshin këtë june në Londëre, në ishë Jugoslavi, këto në Zagreb, Beograd, Sarajev, këto vendet. Edhe, por ajo që ishte interesant, ishte mundësia që ne të incizonim këngët tona, rock. Bile kjo rock ka qenë gogja rock alternativ, edhe për atë kohë, dhe më tonë, ishte e quanin psikodelik, e ku dione, nuk o që na donin fort, të mbrejtën, po. Edhe, kështu, po ishin, kishte një mëri bendesh, jo vetëm lindja, po. E këtu duja të ndalesha pak, a kishte konkurencë mes grupeve në atë kohë, pasi ishte kjo lulëzimi, shpërthimi, ishin shpërthyen disa grupe. Po, po. Çfarë ndodhte me këtyre? Kishte, natyrisht, kur je edhe i ri, edhe, domethënë, nuk është ajo, ishte ndo një treg, si që është tani, është një treg, mund të them, gati i mirëfillt, kështu i muzikës, domethënë, jo vetëm në Kosovë, po gjithë globin, faktikisht, ku ka shqiptar, por aty ishte ajo konkurencë më shumë lokale, mes bendeve, më shumë do të thoa ishte një lloj konkurrencë mes instrumentistëve, ishte ajo në ato. A ishte më shumë mes instrumentistëve? Kush është instrumentist më i mirë në bateri, në gitarë, në vokal, kështu. Nga se, për shkakun për disa instrumenta ka pas më pa, e ja, unë jam ai i tretë atje. Ti je i tretë? I tretë, ai më i bukur. Jo, vërtet jam i bukur. Ky është i pari, është Afrim Maloku, basist, ka qenë tani jeton jashtë në Kanadë, Bujar Hundozi, ky dyti është gitaristi Azhy Sikur Diellit, kemi qenë bashkë në një band Lindja, pra une, edhe Luan Osmani, gitarist edhe vokal. Ky ka qenë Lindja, vitet 80-ta, shifë, çfarë flokë kemi pasë. Dhe, po them, ishin ato, si me thonë, rivalitetet të kuptime. Mes instrumentistëve. Edhe bendre, po, ka pas shumë pak bendre të tipit lindje që ishin me muzikë alternative, një rock alternative, që ishte një, si me thonë, post-punk, një new wave, apo ta quajmë, që nuk ishte shumë, me gjitha te instrumentistët ishin kështu. Edhe, unë e mbaj me një epizod kështu që bile pa ta shkru edhe një kolumnë, një medium atyre, shumë kohë pas asaj, sepse une nga se nuk ishte shumë baterista, kupton, kishte më pak, kishte shumica gitarista, gjithë tonit bënim gitarista edhe këngëtar, edhe pasaj une më ftonin të shkojnë të performoj edhe me grupe tjera, për incizime. Po, për incizime, po, për incizime në studio, sepse bëj live, në më nuk ishte atyre këto rhythm makinat e këto synthesizer, edhe duhet shkojnë për studio të bjedo, më ftonin, kam shumë grupe, të shumë ta, kam incizimet shumë ta me pothuaj se gjitha. Edhe une isha shumë, kështu in, isha, më dhoni, isha me i miri, me i famshmi, ku dion. Edhe tërë sa nuk doli babuka. Edhe doli, ani babuka, besim vashisht, ende një ndër matë mirët në mos me i miri. I bateristë, mendoj gjitha trojeve. Tani ka ndale disa shumë të mirë si Nesim, Magjuni, kështu, po kur doli aji ishte i qikë majri se une, edhe unë e dija që është aji majë mirë, edhe e zura vetën në pozitën si kur Salieri me Mozartin, është aji filmi famshëm, kur aji Salieri i vetëmi e di që aji është një gjeni, edhe që është majë mirë si gjithë, edhe kështu që e pata krasu vetën me Salierin, krasim me Mozartin që ishte i babuka. Kjo është një epizod kështu simpatike, por se ajo kohë, se në vitet e 80-ta, realisht, falë këture incizimeve që në vërë radio, vërtet, pasaj, shumë grupe tjera kanë përpunu këngë të asoj kohë. Dhe kanë bëjnë gjallë, realisht, atë frimë, për shumë, edhe asë gjithë si ku djeli me atë këngën e gjurmeve, që mendoja që do gjë merë fund pa ty, që është njëra, për themi, ky shambull i tilë, është pra këngë e përnuar në vitet 80-ta, edhe kjo, gjurmet, edhe gjurmet kanë qenë ajo periud, pra. Kështu që edhe plot tjera... Edhe mirë bëjmë pasi ajo është një muzikë që në fakt nuk duhet vdesi, pasi ka vlerat mëdhaj artistike.
Po, besoj, ato vlerat koha i përcaktan, për edhe, dhe më thënë, ato që mbërtet. Imbjetojnë kohës, që ofte dhe duke uri marrë nga grupe të tanishme dhe duke uri përpunuar. Por, ku që momenti fatos, kur ti more një hap tjetër dhe shkove drejt kinemas, qëfar ndodhe? Pse të lindi pasioni për kineman? Po, pasioni për kineman, realisht, më ka lindë mu kështu si, ku isha morë shumë tre, në kuptimin si shikus. Ka qëndruar gjithkohën të të? Gjithkohës, sepse kam qenë, si me thonë, i pasionuar ose i infektuar, kështu mm-hmm. thojza, me filmin, si kam qenë, në kam shikuar shumë. Ndoshta edhe fakti se shpia ime, aty në Prishtinë, ku kam qenë si fëmi, ka qenë afër kinemas, më thonë, 20 metra nga njëra nga ndër kinema, sepse në atë kohë kena pas ma shumë kinema se sa sot. Edhe unë, edhe kemi pas repertuar të filmave të shumë, brenda jave se ndroheshin filmat, mundi ti ke pas mundësi çdo ditë të shohësh filmat të ndryshme. Edhe unë kam pas atë mundësi dhe nga printë mi, dhe më thonë, kanë suportu që unë shoh filmat. Aja ka qenë për mu, me pa filma pothuaj se çdo ditë, ka qenë normal. Edhe jëmë rritë në atë frymën e pastaj normal edhe televizioni edhe e koha ku kemi jetu në Kosovë e Jugoslavi, kemi pas mundësi të shohim filmat amerikanë, mm-hmm. anglez, filmat e ri, edhe në televizion e kështu. Edhe unë kom qenë i pasionum, po edhe e kom pas ëndër, pra ëndra ime, atëherë ka qenë të shkajtë së bëm studioj në Pragë, në Qeki, pra të ajo shkolla e famshme, FAMU, që është, ku shumë regjisor evropian, ende sot e kësaj dite është e shkollë, po kanë dalë, ende sot e kësaj dite ajo është e famshme, mm-hmm. edhe punon. Natyrisht ajo nuk u bo, nuk u plëcuaj e ndër, edhe mu mbeti kështu, si me thonë, e paralizuar. Pasaj, më vonë, nesim, ndërkohë... Filmi par që ke gjiruar, me shok të tu, ka qënë me një kamer të veçanë. Në e të regosht të histori? Po, këto kërë e shetë baba im, pasaj do të më bërtetë. Po, kjo është e kohë kërë këmë qenë, si me thonë, shkollë të mesme, edhe me këta shokët e lindjes realisht, me cilët të ishim edhe në bend e kështu, edhe pasi baba jem ka qenë arbitër futboli, ndërkomtari, ka qenë i pari edhe vetëmi atë kohë prej Kosovës shqiptarë, edhe a u thonë të shpesh jashtë me futbolin, këto UEFA-s, këto lojnat, edhe a i kishtë mundësi të edhe të blente gjëra edhe kështu më parë se tjertë, edhe e solin shpi, ishim aty të parët në atë lagjën tonë, ku erdi video rekorderi, kështu edhe kamera. Ajo, edhe ishte gjë e madhe. Gjë e madhe për kohë. Po, edhe ishte e madhe kështu edhe fizikisht. Duhet kamerën të lidhej me atë rekorderin, kështu ta me marrë me... Se nuk ishte kështu... Si kur tani që jënë këto. Edhe, naturisht, ajo nuk bënd të dilte nga shpia. Se, vetëm aty për neve, edhe jo me gjiru gjithë shka, dhe më dhe ishte kështu. Ajo kohë. Edhe une, kur nuk ishin prindë timi në shpi, vendosëm që me shokë timi të abojmë një film. E bëtë brënda në shpi, nuk e në zorën kamerën. Ja, brënda shpi së time, edhe po, kështu, një sekret e kemë gjiru, pa e ditë asë kush. Edhe kemi bo një film bazuar, disa kemi lizuna, disa gjëra për neorealizmin italian, kështu, ishim në atë ku vërtet edhe lezonim, edhe ishim të interesum për këto, edhe bom një farloj skenari, kemi lujt vetë, kretë gjëra vetë, unë kam gjiru edhe kështu. Diçka me drogë lidhur me kështu me ato përkupimet tona, pra, ku di unë një film, ndoshta 3-4 minuta, nuk e di as vetë. Ajo ka qenë, si me thonë, tani, kur e mendoj filmi imi parë, në fakt. Eksperienca parë. Edhe para. Po ja që ka humbë e kasetë, sepse duke e fshehë nga printë mi, nga që mësë të ma shofin ata, diku humbi. Se ato ishin ato kasetat VHS, VHS. Po kështu ishte e para, pastaj më vonë, shumë më vonë, realisht u futa në Akademinë Arte, po kur hapën Prishtinë. Do më kom qenë relativisht vonë, mendoj, për me moshë kam fillu të merë me, kam fillu të studioj këtë punë, sepse jam marrë me muzikën, jam marrë, kom studiu i gjuhën angleze, ku dihën gjëra që jashtë aksaj, po jam rikthy, si me thonë, të pasioni im, vonë. Vonë, po... Vonë, po i përgatitur. Okej, po i pjekur, i pjekur. Sigurisht. Mirë, Fatos, kthehemi pak akoma më mbrapa në kohë tek lufta e Kosovës. Okay. Si ka qenë ajo periudhë për ty? Si e ke përjetuar? Apo këto ato momente njëri mundot gjithmonë të kishit me i haru dhe i vënë dikun me një kështu skajt të trurit, një folder të mbyllur edhe kur të hapën pastaj. Natyrisht është ku tepër e keqe si gjithë kosovarët, shqiptarët, domethënë ku a ma e keqe që mund njeri u ta përjeton, realisht. Gjitha ato vujtje që ka ndodhë, gjitha ato humbje,
Unë kam pas fatin që të realisht ne edhe familje me të shpëtojmë, gjallë, edhe, por kemi qenë një kohë edhe si refugjat në Macedoni, kemi pas mundësin dolim desi, edhe atë pastaj jemi këthy në Kosovë në momente që ka përfundu lufta. Po me zitha atyre dhimbjeve, humbjeve, sigurisht që sa më pak të flitet aq më mirë, është pa diskutim, pasi janë gjëra që nuk bëjnë mirë të kujtohen. Por ka patur në një episod të bukur gjatë asaj periudhe për ty, që e mban mend? Po, jeta është e tillë. Do të thonë, edhe në momentet më të vështira, nëse i kujtohemi edhe në bazë të literaturës, se ku diun asaj që lexojmë e shohim, po në bazë të jetës sonë përditshme, e dim që në momentet më të vështira njeriu realisht për të mbetur normal, e gjen një është një ventil që e bën jetën pak më lehtë, vetes ja bëjmë lehtë. Ai trëndafili me sferave. Po, po. Kështu që, domethënë, edhe në ato momente vështira e tregojnë edhe gjithë tjerët, po unë mund ta kujtoj ndoshta që kur ishim në realisht refugjatë në Maqedoni, gjitha ato kampe refugjatë që ishin për kosovarët, domethënë me gjithë ata me mija, me qi, 10 mija njerëz, edhe ne pastaj erdhi të na vizitoj Vanessa Redgrave, kjo aktorja është ende, një keshë jona ende gjallë është në këtë moshë, me gjitha të çmime, me këtë famë botërore, dhe vjen, na viziton neve në Macedoni, neve, mund të paramendosh çfarë befasirë dhe çfarë momente kanë qenë emocionuese për ne ato, edhe pasaj ajo për të na dhënë shpresë dhe kurajo, për kështu për ta të kalu atë, thot, na organizon neve, thot, eja të bëjmë shfaqje bashkë për fëmijë, për fëmijët e kosovarë që janë refugjat, në për kampe, ato. Edhe ne me te, në nënë, kemi fillu, edhe kemi bërë një bili ajo ka lujt me neve. Ka lujt, edhe në skena, ka qenë në skena, dhe thonë, ajo rimorkjo e traktorit. Aty ku, edhe ajo është skenë improvizu, është bërë skenë, por në kampë refugjatës, kemi hypë aty, kemi pasë mikrofonat, një gitarë, i kemi improvizu, do të thonë, një lojë, disa kostume, çka kemi. Çfarë kujtime? Po, edhe kështu kemi filluar, ajo ato e nisi, ajo normal u kthy, ne e vazhduam. Realisht kemi bërë shumë shfaqje teatrore, duke dashur të gëzojmë pak fëmijët Në atë periudhë. Në atë periudhë shumë të vështirë. Besa edhe neve na kanë bërë, si më thon, na kanë bërë gjallë ose nga kam bajt, nga ka lehtësu gjithë atë kohë të fështirë që të mërëmi me diçka të ikim, të alargojmë mendjen nga gjithë atë. Për posë kënajsis dhe emocionet për figurën që takuat dhe punuat për më tepër për më të. Ajo që shri pasaj ka vazhdu të erin ditët e sot me, dhe me thonë me Vanesën. Bile, ajo Vanesa, që edhe një, kjo që në ka interesant, tani u kujtova, në ato kohët, ato ditë që ishte me neve në Macedoni, e takuam së bashku me te, ajo në atakuaj edhe me Roger Moore-in, me atë aktorin famshëm që ka qenë i njohur si James Bond-i më i gjatë, realisht gjatë kohës, i cili kishte ardhur po ashtu në Maqedoni për vizit refugjat, dhe a ishte ambasadori unë në HCR-të kështu, edhe e takuam edhe te. Takuat edhe për neve, binim nga lufta, e takonim me Roger Moore-in, këtu ishim në Dark me Vanessa Redgrave, ishte pak si surreale gjitha. Dhe vërtet. Po, ja, kështu është jeta. Po, vërtet. Mirë, Fatos, të kalim pak të krijimtaria artistike e Kosovës. Çfarë po ndodh? Si e sheti krijimtarinë artistike? Duke pazuar pak më shumë tek filmografia dhe cila është diferenca me atën në Shqipëri? Falë, po në Kosovë, nëse unë jam këtu tash, jam në Tiranë si vjetër. Mirë, kjo nuk do të thotë që të flasësh mirë për të thuaj vërtetën. Vërtetën, vërtetën. Vërtetën e vetëm vërtetën. Mirë, sa i përket filmit apo e ke fjalën? Kosova ka mund të them edhe pa modesti që ka. Mund të flasim edhe për muzikën nëse do, se dua se janë të dyja fushat tua, kështu që. Po për filmin Kosova do të thani këtë ku diun këto vitet e fundit e ka bën një përparim të dukshëm. Do të thonë duhet themi hapta, se edhe pa modesti, sëpse edhe në fakt fundit edhe me krenari, e ka bërë një përparim. Dhe më prej ku kemi qenë dhe ku kemi, ka një ngritje pozitive, edhe për të mirë, dhe më po prodhonë më shumë filma, është hapër me botën, industria filmit, bashkë prodhojmë me shtetet tjera, filma tonë po kanë suksese, po shfaqen festivale ndërkombëtare, fitojnë çmime, kjo është rezultatet, kjo është rezultatet konkrete, ajo bashkëpërdojnë me Shqiprinë shumë e më shumë,
me shtetin shqiptar, me Republikën, me qendrat kinematografike, e finansojnë filmat e njëra shtetit e tjetë njëtin, dhe më tonë ka trend pozitiv. Është shumë e mirë, ajo që unë dëshiroj është që kjo të rritet, sepse ka potencial. Si në Kosovë, si në Shqipëri, ka potencial, edhe filmi është si medium, është i tillë që realisht më le se ndoshta artet tjera dhe përton në kretë globin. Është shumë le të dërgosht një film në Australi ose në kudo në botë, se një shfaqje teatrore apo një orkestrë simfonike ose... Kështu që edhe në atë aspekt, është, po më nëjë, kushton më shumë për ta prodhu, po momentin që prodhohet, pasaj distribucioni është shumë... Shumë e thjeshtë. Edhe një farë mënyrë promovimi i shtetit, i vendit, i kulturës, gjuhës, historisë, gjitha edhe storive tona që duam t'i treguem. Edhe aktorve dhe regjitorve, të çdo komponentit të gjitha është, brenda industrisë filmit. Brenda filmit është më lehtë të depërtojmë jashtë. Prandaj them, duhet vazhdohet të rritet përkrahja. Unë mendoj që duhet të rritet, e si në Kosovë, si në Shqipëri, jo vetëm se jam pjesët kësaj, sepse gjithonë për vete, jo duhet kështu, jo duhet ashtu, por vërtet, kjo komunitet ka perspektivë. Perspektivë edhe jo vetëm për vete, se për të bërë filma për neve, për të marë ndoj pagesë, se për të realizu atë dëshiren ose andrën që kemi, por sepse realisht është edhe industri, edhe i ndihmon edhe ekonomisë, më thonë, krijon vende të reja të punës, do të thonë gjithë këta filma që përdojnë, bashkëpërdojnë me shtete tjera, për shembull, ka mundësia që të vinë të gjiron në Kosovë, në Shqipëri, edhe filmat e huaj, lekët rinë këtu, lekët, no, lekët tamam për hotele, për flasë, për benzin, për restorane, për honorare, për njerëzve që punojnë, këta kamerman, tonista, gjitha, këto janë, është industri profitabile, edhe njëkohësisht është një promovim i kulturës vendit. Ndërkohë, do doja, me që se jemi dhe të qëndrojmë edhe për pak momentet e filmi, me qënë se ti fatos edhe ke kryer gjyrimet e një filmi tashme me trash gjatë, me kompaninë tënde filmike, ke bërë një pjesë gjyrimeve edhe në Shqipëri. Një pjesë më dhe bile. Po, pikërisht edhe 2-3 fjalë për këtë projekt. Po, edhe filmi im, Cirku Fluturus, është njëri në shembujt për cilën fola, dhe më dhe një filmi cilë bashkëpërdhim Shqipëri-Kosovë, edhe shumisën, bile shumisën e lokacionëve kam gjyru këtu në Shqipëri. Një pjesë më të vogël. Skenari është i tillë, është histori e vërtetë. Është një histori e vërtetë që më ka ndodhur mua, kur kam qenë i ri dhe kështu naiv edhe i bukur, siç e pat. Edhe ai film tani e kemi xhiruar në prill të këtij viti dhe tani jemi në fazën e montazhit, sapo jemi duke e përfunduar, si më thonë, dorën e parë dhe edhe po presim tani këto aplikimet për festivale, vetë që kemi dërguar, po presim do i lajm të mirë për një festival madhe, nuk dua të flas tani më shumë se mos po. Shumë suksese. Shumë faleminderit. Mezi spes të realisht ta përfundoj dhe ta shohim sepse ka qenë një grup shumë i madh njerëz që kanë marrë pjesë, aktorë të shumtë nga Shqipëria, nga Kosova, nga Maqedonia, nga Malizi, Bosnia e tjerë. Mirë, sigurisht që nuk ka si mos ndalemi edhe tek prifesti. Oh, po, normal. Është një ndër gjërat që kanë përshtypjen që do më së forti edhe investohesh. Jo vërtet. Më së forti. Na trego pak për rëndësinë e prifestit, për pak më gjatë për personazhet, që sa më shumë vitet kalojnë dhe aq më shumë rritet rëndësia e prifestit dhe personazhet që marrin pjesë. Në të gjë që është shumë e mirë për industrinë e filmit, si tek ju, si tek ne. Në vërtet, prifesti i bëni i 10 vjetë, tani po futemi në përgatitje për edicion. Edhe 100 të tjerë të bëhet. Po përgatitemi për edicionin e 11. Kjo është edhe leka që unë jonë, në këtë foto, bashkë me Vjosën, familja Vjosa. Ne kemi njësë këto, realisht, këtë projekt, apo këtë andër që ka dalë nga një pasion e joni, momenti kër u shpalë Kosova, shteti pavarë, kër u shpalë pavarësinë, edhe me ndumë se është koha për një event të tilë që duhet a ketë Prishtina, po edhe Kosova. Po një festival në kuptimin filmik, që është i nevojshëm, fillimisht për industrinë vendore të Kosovës, po edhe për pasaj edhe për rajonin. Në kuptimin që, në më thonë, shifej që industria filmike filloj të punoj, për të ripunoj, për sëri të prodhon filmat,
kërkesa ishte në rritje, komuniteti ishte në rritje, kishin filluar disa festivale tjera më të vogla me filma të shkurtë, kështu. Edhe ne mendum që është koha për të bërë një festival për filmin e gjatë, pra për këtë kategorinë e rëndë, si e quajmë ne. Edhe që të promovohet edhe vendi jon, fundja, edhe Kosova si shtet i ri, kishte nevojë për atë kujdes, atë promovim. Po edhe industria, edhe ashtu e kemi fillu me ambicje vërtet të mëdhaja dhe kemi dhënë fakt vetit ne, ja kemi ngritë, si më thonë, kërkesat edhe pasaj që ka qenë shumë shtirë gjithë vit me... Sigurisht. Me ngritë ato nivelin. Kemi fillu me... Gjithmonë kemi tentu të sjellim filmat më të mirë evropian edhe botror të rajonit. Mysafirët të nivellit shumë të lartë, kemi pasat fatë që bile një mysafir i rangut botëror të jetë prezent, që është puna ma vështirë, se firma disi edhe i sjellë, fund funit, me ajo paguët e honorari më i lartë, dhe sjellë filmin e ri, por njerëzit të sjellësh këtu në Kosovë, në këtë rajon, është te përvështirë, njerëzit të nivellit lartë po flasë. Dhe ne disi e kemi arritë ato, mas shumë të falë Vjosës, realisht, sepse ajo është motori, gjithë edhe ajo energjia saj. Ajo është e palosme, po në lodhë mande neve, se ne s'mundem të apërcilë matritimin e saj. Edhe e kemi tendenci e onë, për tani pas 10 vjetë është mund të them, do shta pa modesti që kemi arrit të kryojmë prifestin pra Prishtina International Film Festival, si një pik takim i kinastëve të rajonit me Europën. Pra, ku gjata sa jave nuk ka vetëm shfaqje të filmave, që është natyrisht primare, filmave të ri të rajonit dhe të Europës, por edhe takim i kinastëve me zvete, sepse ashtu fillon gjitha bashkëpërdhime. Projekte, sigurisht. Me njohje. Pastaj, brenda festivalit organizojmë trajnime, seminare, debate, gara të projekteve, dhe më thonë gjitha këto që i paraprin filmave. Filmat pastaj bënë mas një vjetë i dy, edhe ne gjatyre dhe dvitëve kemi pasat fatë që shumë filma cilët kanë kalu për mes festivalit tonë si projekte, në letër, pasaj kemi shfaqe dhe kërën bo filma. Kjo është sikur një bebe, edhe në shef kërë është... Linda të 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 edhe mbështetësve, që nga kam mbështetë, miqëve, si që është edhe Digitalbi, shumë vite kemi qenë partnerë dhe nga keni mbështetë, që jam falendërues, gjithmonë edhe unë edhe Vjosa, kemi mri këtu ku jemi. Tani, dekada e parë shkoj, për dekadën e dytë, po shpesoj që të të kemi energji dhe vazhdojmë. Ne, sigurisht që për ju fillon puna që sa po mbyllet, Prifesti fillon puna për edicionin tjetër, unë e di dhe jam e sigurt për këtë gjë, dhe ju lodheni shumë që të krijoni atë atmosferë që vjen Prifest dhe gjithë ata që janë, qoftë pjesëmarrës, qoftë ndjekës Prifestit, kënaqen shumë dhe të ngelen me atëshien e mirë për mbyllet Prifesti. Po, unë mezi e pres çdo vit Prifestin, në fakt. Po, faleminderit të mirëpresim edhe ty edhe kolegët tanë që nga Shqipëria edhe publikun që në korikun e vitit tashëm e kemi edicionin në 11. Mirë, Fatos, me zhitë personajëve që ke të karastisur, ke patur fatin të takosh në jetë, cili është aji personajë që ty të frymëzon më shumë? A ka një tilë? Që më frymëzon? Puna më ka po që takoj shumë njërës të famshëm, njërës që vërtet të frymëzojnë kuptimin e karierës, ose andrave tona që i kemi. Vazhdojmë fotot. Po, edhe... Në përvëndet në të festivalin a ka mundësu këtë kjo puna me cilë mjerëm, takojmë jo vetëm që i sjelim në Prishtinë, po dhe i takojmë kër shkojmë në festivalet të ndryshme. Në vërtet, kam taku njërës njërës akonshëm, që janë edhe që kam vdek tani edhe që janë gjallë, që janë globalisht janë të mdhej. Të themë Vaclav Havel, për shumë është njërin dërta, e folja për Vanessa Redgrave, Stephen Frears, ku di unë njërës jarës akonshëm, Mark Ravenhill, gjithë këta di unë inspirus, po për shumë mu bënë përshtypje edhe më inspiron për shumë një mikë imi, cilë është njën, menoj është njëri maj mirë që unë e kom taku, për shumë këta njërësit sikuraj, e ka emni Izet Osmani, është shoferi autobusit në Londër. E është mikë imi nga Kosova, nga Prishtina, dhe aj
tani realisht e quajm kol, sa e ka ndryshu e emnin, tash kol e ka emnin, por Izeti apo Kola është njëriu që mu më frymëzon, realisht. Më frymëzon, aja është njëriu maj mirë që kom taku në herë. Ja, përshonë, një personaj që nuk do më kështë shkuar në mëndje. Realisht, më dhënë, unë kërë takoj e bjenë shpesh në Prishtinë për Londres, apo unë shkoj Londres, më dhënë, unë jam, si më thonë, betëm pa tekst, si mundet njëriu me qenë ende, këtë kohë, me qenë kështu i paprisht, me qenë i mirë. Me i dasht njerëzit tjerë, me i dasht me indimu, si cilit mësë me mendu keq për asë njërin, unë mendoj që ja, egzistoj ka. Ketë drejt, pasi njerëz t'il, sa po vinë dhe janë që si specie në shdukje. Po bra, si na merë interesi, na merë puna, kjo i po harrojmë, si me thonë, t'jemi të mirë, nga njerë me për tjetërin. Mirë, fatosë rikëthejmi dhe pak të gvjosa, sepse nuk mund të t'le t'i kësh pak pyetur edhe për takimin e parë t'uajnë. Si ishte në fillim fare, kur t'akove me vjosën? Po këto duhet me folë tash edhe një emision gjysore. Po me vjosën e me taku, kur ajo ka ardhë prej Londres, në Prishtinë, ajo ka jetu atë kohë atje dhe ka ardhë me vizitu prindë të saj. Unë e kom qenë Prishtinë edhe ka qenë shumë kohë e keqe. Ajo Kosova e atërshme ka qenë një periudhe për të jetu shumë e vështirë. Kur ishte ajo kohë e, themi ne, qujmë okupimit Miloševiće, dhe më thonë, s'kishte asë gjahë, nuk funksionon të asë gjahë, ishte varfërie e madhe. Ka dhe një foto nga dasma. E shefë si kemi qenë, që unë e kështu i doptë. Edhe, kur këthet, vjen vjosa pra për i Londrët, edhe ajo vjen me ngjyra, ndërsa i qytetë ishte gri. Ishte komplet gri, edhe ajo e shefë një person që është me ngjyra. Sikur në një film, kër është gjithra bardhëzje, dhe dikush është me ngjyra. Ashtu ka qenë ajo, ashtu e kom pa unë. Edhe normal që nuk banë me lëshu rastin, së mund të humbja atë rast, pa e taku, edhe disi e takuve dhe nuk e lashtë edhe e mora në qafë se për mbeti me mu, pasë nuk u kësim në Angli. Mirë, nuk është se ka dalë keqë, pasi... Po, nuk e dija, jo e din, për mu jo, po për te se di. Sigurisht, asë për vjosën jam e sigur. Mirë, para se të të përcjell, Fatos, do të ja të bënim edhe një loj bashkë, që ne zakonisht e bëjmë me të ftuarit në personale. Faleminderit Denisa, janë këto globat ku ka disa personazhe shqiptar, kosovar, publik, që ti pa diskutimi një, dhe unë të doja nga ty kalim pak të muzika të një, të mbyllim, me që e nisëm me ato bandët e viteve 80 rock, e mbyllim me muzikë, të doja një titull këngë qoftë huaj, qoftë shqiptare, nga këngët e rockut që ti pëlqen apo preferon, që të kryon të njason me këtë personajë, apo ti mund të përshkruash me atë titull kënga një personajë të tilë. Mundojme. Të du të hapim? Të hapun, të them emrin. Dhe nga të dua këtë, që sa po kërkova. Linda Halimi. Linda Halimi. Ani, shumë bukur. Linda Halimi është një ndër zërat ma të bukur, ma të veçantë, që kom dëgju unë ndëherë. Jo vetën nga këngëtarët shqiptarë. Po më gjërë. Unë e mbaj menë kër Linden e kom dëgju live në Teatrin Kombëtar të Kosovës, ishte një mbrëmje gala kështu, duke të rëtë kreja e bënte, edhe ka dalë kjo me këndu këngën e në Zhmije Pagarushës. A ditë kër i ke tim, a ditë kër shkove tim duke shtu që vëtë kënga. Një këngë vjetër edhe këndon të kjo, beso unë kështu, më kanë bush sytë me latë edhe kështu isha komplet i rënqethur nga zëri i kësaj. U fascinova, nuk kom dëgju asë njerë kështu live dike, nuk kom pa shumë koncerte, kom qenë bendet mëdhaje, kom pa në për koncerte kangtare, kështu dion. Po kjo ishte jarë zakonshme. Edhe bile, në atë kohë i kom shkru, i kom kontaktu edhe i kom thonë, e se i kishte bo, realisht këtë kongë e ka inqizu pastaj. Edhe unë e i shkruva, thash shive, Linda, unë jam ky. Nuk kom njifta jo. E thash, unë po ofrohëm, thash me ta bo videoklipin vetëm pëse më ke fascinu me zërin tënë, pa asë një lek, nuk duke asë gjën nga ty. Edhe ndodhi kjo gjë? Nuk ndodhi, sepse ajo kështë e bo. A, e kështë gjiru. E kështë e gjiru me do quna, me do shokë caj, edhe i erdhë keqët asaj, po ishte një tentim, thjeshtë dhe ta falindëroja vetëm pëse, si me thonë, egziston si zëj tjo. Kështu që Lindën e mbaj me në kështu, po pasaj nuk e di, më ka humë, nuk e shofë fort që është aktive, shpesoj që është mirë dhe është ndaj duke vazhdu. Gjithashtu, jurem sukses e Lindës. Altin Basha.
Altin Basha, kolegu im Altini. Altini e çmoj dhe respektoj shumë, kolegu im, regjizor. Për shembull, të kujton në një këngë, Altini? A, këngë, a, këngë. Në titull këngë. Shkodra ka plot dashuni. Sepse tani sa e pa shfaqen e ti që ka punu në Shkodër, një shfaqe shumë e bukur edhe me motive nga vepra e Gjorg Fishtës, që i shkon edhe ka grunë e Kosovës, i shkon që atë. Kombinim perfekt. Me gjithë edhe ti me Vjosën jeni bërë kështu si gjysë-gjysë. Gjysë të mjetoni në Tiranë, gjysë në Prishtinë. Na, me bo, një shpidi kanë kukës, ma mirë. Po, më mirë, një shkurton rrugën. Mirë, Sinan Hoxha. Po tani, Sinan Hoxha, mës të gaboj, është këngëtar këngëve populore. I këngëve populore, po. Sa më drejtë, nuk e djas një këngë ti. Edhe... Në një këngë populore. Një këngë populore... Të ngjallë në një titull këngë, kështu që nuk ka problem. Nuk e di. Tani nuk është se do frymëzohen me gjitha emrat, se prandaj është edhe lojë me nota humore kjo, pikërisht për këtë. Që edhe ta shajmë në njëse, po i lavdruam që të gjithë të pa. Tondeda. Tondeda, aktor, kolegu, jo? Tondeda këngëtari, El Tondeda. El Tondeda, sorry, El Tondeda, El Tondeda, po. Tondeda është i rrymës. E di. Paka shumë tëndër. Po, tani që kam, një rogë duhet tjetë. Tëndera me rogë. Duhet një rogë, duhet me tjetë. Smoke on the water. Nga Deep Purple. Atëherë, a, Imva Mula. A, Imva Mula. E madhe Imva Mula. Qka me lidhë me Imva Mula? Qka me lidhë? Vetëm se elementi past është kjo. Fifth element. Shumë e bukur ishte kjo që therë. Kemi dhe dy personaje. Tu, sigurisht, Adi Krasta nuk... Adi Krasta... Nuk duhet ta kisha diskutuar, është gjithmonë pjesë. Jo, po, se di, Adi me qka me lidhë, me qfar kange. Adi këshumë, base fiziku i Adit. Adi diçka një kange italisht, i shkone. Me italisht. Është duket shumë allegro, është kange italiane. Lasciatemi cantare. Besoj që i pëlqen edhe ati. Jam e sigur që po. Jo, vetëm Adi, po. Pjesa me madhe e brezit Adit janë rritur me muzikën italiane, kanë kaluar pjesën e rinis. Tani... Kalashi. Kalashi, besoj që është për kalashin performuesen, jo për... Jo, e di, si di, kalashi do shta i shkon në kjo zhurma e kalashin. Zhurma e kalashin, po praz... Fatos, të falenderoj shumë edhe për këtë moment tashmë të lojës, por mbi gjitha për diskutimin që patëm së bashku, për gjithë detajet që ndaven personale me mua. Falenderoj shumë, ishte vërtet aftësi. Turoj shumë suksese në vazhdimin e shfaqjes edhe në rrugëtimin e filmit. Shumë falenderoj. Dhe shpresoj të të kemë sërish në studio me suksese, sigurisht, vetëm me suksese, edhe me çmime. Falenderoj. Ndërkohë dashur miq këtu, përcjellim Fatosin dhe mirpresim të ftuarën e dytë. Kështu që shndroni personale ende, s'kemi mbaruar.